Shpenzimet për konsum vjojnë të mbetën të larta për qytetarët, pavarësisht se tregjet ndërkombëtare kanë nisur të shfaqen sinjale rënëse të çmimeve, të cilat nuk kanë nisur të reflektohen ende në tregun vendas. Referuar të dhënave të Eurostat, çmimet e artikujve ushqimor në Shqipëri janë 83.4% më të larta se mesatarja e Bashkimit Evropian dhe gjithashtu niveli më i lartë në rajon. Produktet më të shtrenjta mbeten ato të bulmetit e mishit, ndërkohë që çmimi i bukës është i vetmi që nuk ka ndryshuar. S'është për të folur se ka arritur aty ku nuk mba më se... Qarë të them? Ju për e shikoni vetë. Cilat produkte mbeten më të shtrenjta? Tani, ne pensionistat marim ku janë më të lirat, nuk shofim ato produkte të shtrenjta. Ora të tëra, nda që perime, nda që këto produkte të tjera, nda që të larte. Po të këtë kontrol të rrisit, pa pagat edhe mund të rritit, se a i do të rrisë bakar, nuk e rrisë po që do kur rritë të qmime që të bakar, që u ta shpirë 1 milion lekaj. Nuk blehet as i jo, nuk ja blen më, në t'i kalbin, në t'i ullin pena. Si pas të dënave nga Ministria e Financave, të ardurat nga të vëshuja kanë shënua rënje me 6.7%, që ka tregon një rënje të konsumit. Referuar shifrave të Instat, ndryshimi mujori të çmimeve për muajin mars ka prekur produktet e mishit me një rritje prej 0.7%, si dhe bulmetin, me 1.7% më shumë se muaj mars i vitit të kaluar. Drejtuesi ekzekutive e qendrës konsumatori shqiptare, Ersida Teliti, thotë se çmimet janë abuziva, ndaj po hartohet një kërkesë drejtuar Ministrisë së Financave, ku do të kërkohet rishikimi i TVSH-s për produktet e shportës, si dhe një strukturë monitoruese për çmimet e konsumit. Atëherë, qendra konsumatorisë shqiptar ka ndjekur në fakt me shqetësim të gjitha zhvillimet e fundit, veçanërisht në lidhje me rritjen e çmimeve të shportës, së mallrave të konsumit të përditshëm, ku ashtu sikurse u përmendën nga ju, nuk ka një lëvizje. Pavarësisht bordit të transparencës dhe shfuqizimit të tij nga ana e gjykatës kushtetuese, aktualisht ne në bashkëpunim dhe me organizata të tjera të mbrojtjes së konsumatorit, jemi duke përpiluar dhe besoj këto ditë të dërgojmë pikërisht Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë si institucioni kryesor politik bërës një kërkesë për të strukturuar ose për të ngritur një strukturë e cila të merret me monitorimin e çmimeve, veçanërisht për pikërisht për produktet të tilla që janë të shportës së mallrave të konsumit. Në vendin tonë, një institucion që ka funksionuar në situata të tilla ka qenë Autoriteti i Konkurrencës, por nëse flasim për monitorim të çmimeve në tregjet e lira, pashtu për monitorim të çmimeve kur ngrihen nga tregtarët e vegjël ose kur thuajse është e pamundur kontrolli i tyre, në këtë pikë Autoriteti i Konkurrencës nuk ka kompetencë. Dhe në këto kushte do të jetë Ministria e Financave dhe Ekonomisë si institucioni kryesor politik bërës në këtë fushë që do të vlerësojë se cila do të ishte më efektive, pra ngritja e një strukture për monitorimin e çmimeve në tregje apo pikërisht ulja e barrës fiskale dhe tatimore kundrejt këtyre subjekteve tregtare. Rezultatet fiskale të muajit shkurt 2023 tregojnë se të ardhurat nga tatimet dhe doganat në shkurt ishin të njëjta krahasuar me të njëjtin muaj të një viti më parë. Rita dhe mirëseerdhët edhe sot në këtë hapësirë dedikuar ekonomistë në ekranin e MSN, të dhënat e Eurostat bëjnë të ditur se çmimet në Shqipëri janë 84% më shtrenjtë se sa mesatarja e Bashkimit Evropian krahasuar me të ardhurat e individëve. Ne kemi folur shpesh në fakt për këtë problem real, po siç e ndoqëm edhe nga kronika e përgatitur nga Departamenti Informacionit dhe nga gazetarët tanë, tashmë po ndihet rënja e konsumit për shkak të pafuqisë së fuqisë e blerëse. Me çfarë lidhet ky tregues dhe a shkak vetëm lufta? Kjo pyetje vjen pasi karburantët i kemi patur më shtrenjtë se rajoni pavarësisht krizave, po ne do të qëndrojmë gjatë te kjo temë, tek çmimet e konsumit, sepse do të kem një panel diskutimi me mua në këtë komunikim të drejtë për drejtë është zoti Alban Zusi, kryetari i shoqatës së eksportuesve në lidhje përmes Skype-it. Ju përshëndes, ju falenderoj që na bashkoheni në këtë hapësirë. Mirë, atëherë zoti Zusi do të ketë mundësi që të lidhet vetëm pas pak me mua, po ashtu zoti Kujtim Dervishi, kreu i shoqatës së restoranteve turistike. Mirëseerdhje zoti Dervishi, kënaqësi që ju kam në studio. Po ashtu ne do të na bashkohet në bisedë edhe zoti Theodori Krisuli, kryetari i Unionit Tregtar Agroushqimor Administrator Konf Industria. Po zoti Dervishi, për ta nisur bisedën së bashku. A këtë lidhje të çmimeve, sa po e ndjeni në sektorët që ju përfaqësoni? Po ky vit i ky sezon i lirë turistik me fjalë, mendoj që do jetë mjaft i mbarë si vjet. Po sigurisht stafi profesionale mungojnë, siç ishte vitin e kaluar, kishte mjaft probleme.
edhe ky vit besoj që do të ketë problem. Jo, sigurisht e kam fjalën për rritjen e çmimeve edhe në shërbimet që ju ofroni, sidomos në ambientet e restoranteve, sa aty besoj ndihet edhe më tepër. Rritja e rrugave sigurisht do ndikojë edhe rritja e çmimeve, sepse sigurisht që janë rritë gjithë produktet, kuptohet që do ketë një rritje çmimesh në kryesisht ka restorantet dhe bujtinat ato që mbulojmë neve. Edhe mendoj që kjo rritje çmimesh është domosdoshmëri, por mund të jetë ndoshta edhe risi për arsye sepse rritja çmimeve do të njerëzit duke pasur rruga më të mira sigurisht do të frekuentojnë më tepër subjektet turistike. Pra ju nuk mendoni se rritja e çmimeve do të ndikojë më pas tek fuqia e tyre të cilët zgjedhin të kalojnë momentet e tyre në restorante apo në ambientet, u themi që ju mbuloni apo që sektori juaj mbulon, sepse thoni do ta kompensoj rritja e çmimeve, rritja e pagave. Po mendoj që rritja e pagave sigurisht do ta kompensoj edhe diku. Njerëzit do të fillojnë të kërkojnë, domethënë, të harxojnë më tepër, kuptohet se si, nëse do paguajnë më tepër, do të shkojnë edhe në restorante, do shkojnë edhe për marketet, për këto sigurisht do të ketin fat rritje. Por gjithsesi kjo shkon paralel me ekonominë. Megjithatë, ky vit mendoj që do ketë prapë probleme, siç e thash për stafet, domethënë që kjo është ndikon goxha për sa i përket këtyre. Pra ju e vini theksin tek mungesa e fuqisë punëtore. Ke mungesa stafeve, po, sigurisht mungesa stafeve kryesisht turizmi, klas sezonin turistik sapo po është bërë gati për filluar. Brexiti do të thithë shumë punojës, edhe kërkesa ka në gjithë Evropa për punojës kualifikuar kryesisht. Brexiti, kemi shifra sa punonjës ka nevojë ky sektor për të mbuluar të paktën këtë sezon? Një shifër për afërt është që Brexiti, domethënë turizmi shqiptar në Brexit mund ka nevojë për 12.000, rreth 12.000 domethënë punojës të specializuar, do të thonë gjithë profesionet, duke filluar nga sanitarët, menaxherët, kamarerët, kuzhinierët, gjithë stafet që shërbejnë. A nuk kemi vonë për të siguruar këtë fuqi punëtore se sezoni turistik është vjen shumë afër. Në fakt, ndoshta vendet e tjera të rajonit përgatitjet fillojnë shumë më shpejt. Tani këtu janë hapur edhe mjaft hotele me pesë yje brande të mëdhej, do të thonë me Lia në gjinë e Larzit, edhe disa hotele të tjera, të cilët kërkojnë mbi 4-500 punojës, edhe gjithsesi prej tyre. Kjo ka mjaft vështirësi të cilët po punojnë me kompanitë huaja që të sillen punojës nga jashtë. Nga ku kryesisht? Se kemi parë në rrjetet sociale, në media, punonjës nga India, nga Pakistani. Po, këto vinë nga India, po sigurisht. A e konfirmoni që janë? Absolutisht. Nga këto zonë? Ato kryesisht, do të thonë, kanë mbuluar këto borxhe. Filipinet po ashtu. Këto borxhe të gjurdhoni? Filipinet, po është. Po edhe Filipinet, se gërgja. Por gjithsesi, kjo nuk është zhjithë për arsye se ato e zhjithë në Shqipërinë si trampolin përsa i përket turizmi, dhe përthonë, arrujnë sezonin edhe lenë Shqipërinë kërkojnë të kalinë për përëndim në vende më zhvilluara, në vende ku paguhen më tepër, kështu që edhe ky është një problem. Pra është vetëm një pikë tranzit, po them për shkuar drejt vendeve. Tranziti për dorën Shqipërinë, po është vërtetë kjo. Mirë, tani në studio me mua është bashkuar edhe zoti Theodori Kristuli, kryetari i Unionit Tregtar Agro Ushqimor Administrator Komf Industria. Kënaqësi që ju kam në studio. Sigurisht pyetja është e përbashkët, këtë pyetje do ta kem mundësi që t'i drejtoj. Komf Industria jo. Më thuaj pa problem se jemi live dhe mund ta rregullojmë. Unioni Tregtar Agro Ushqimor e jo, po. Po. Më thuaj Komf Industria. Po. Atje kryetari Unioni Tregtar Agro Ushqimor Administrator, në rregull. Bëre mirë që ma the që të jemi korrekt në komunikim. Në fakt të pyetjet të përbashkët do të kem mundësi t'ia bëj edhe zoti Zusi sapo të na bashkohet përmes komunikimit me Skype dhe kam si pyetje të para për të hapur bisedën të rritjes çmimeve. Sapo ndjeni në sektorët që përfaqësoni apo që keni kontakt apo që njihni më mirë? Shiko, kjo rritje e çmimeve ka filluar me kohë. Domethënë që mos bëmi historik të gjatë, po të themi që para pandemisë. Ka pas element të rritjes së çmimit. Hëngri biznesi i goditje mori goditje biznesi gjatë pandemisë. Nuk është lufta ajo pika e kthesë, po jo, themi, lufta vjen më vonë, lufta vjen më vonë. Dhe këtë goditje në pandemi e hëngrën gjithë bota. Domethënë është problemi mbar botror për sa i përket deri në pandemi i rritjes së çmimeve. Kuptohet jo me atë nivel të lartë, 10, 12, 15, 20%. Pastaj lufta dihet, me të hyrë lufta, u bë ajo anomali që dihet, dhe çmimet vatan deri në dy fish. Aktualisht, çmimet, unë do t'i ndaja në çmimet të artikujve industrial të eksportit dhe të importit. Po. Sepse rreth 55%, 57% i ke import, mirë thash. Importi dihet që nuk ka arritur çmimi i mallave të importit në çmimet e para. Pra, rritja fillon që jashtë. Duke llogaritur mallrat, qoftë që marrim nga Kina, qoftë nga Italia, qoftë nga Gjermania.
Për shembull, mallat që marrim nga Kina para pandemie, një kontener ngarkohej vetëm për 3.200 dollar transporti. Aktualisht gjatë periudhës luftës vajte një çmim maramëndës prej 18 deri në 20.000 dollar konteneri dhe i çoi çmimet aty ku duhet, aty ku domethënë kemi thënë. Aktualisht jemi me një çmim të transportit rreth 6.500 dollar. Pra, megjithse ra shumë nga 20.000 dollar, vajte 6.500 dollar transporti, prap nuk e kapi nivelin, prap është dyfish me nivelin e para pandemisë. Pra, kur të themi që çmimet, domethënë ka rënë nafta, ka rënë gazi, ka rënë energjia elektrike, këto nuk duhet të identifikojmë rënën e tyre me rënën e çmimeve. Po janë dhe një sër faktor tjerë të cilat i mbajnë çmimet lartë. Përsa i përket pasaj në Shqipëri, ka probleme akoma edhe më të forta. Përveç kësajt presionit jashtëm të inflacionist, që si shdijet është 10% në Evropë, përveç këti presion inflacionist, ke edhe presionit tëndë në Shqipëri. Në Shqipëri ke shumë probleme. Zotria i përmëndi disa nga ato probleme, që unë i quaj probleme shumë të forta, si që është fuqia punëtore, e cila sot nuk gjendet, e cila sot për jepet dy fishe çmimeve, nuk e di për zotrin ke pjesë e ti, po paka shumë, janë rritur shumë çmimet që ofroni ju ndaj njerëzve, dhe po ju jepet personave të cilët nuk janë aq të aftë aq kanë qenë, për jetë të vërtetës, po merret rrogë lartë me produktivitet më të ulët, po nga halli do pranojmë që të punësohen sepse jemi pa fuqi punëtore. E njëjta gjë është për energjinë. Presioni i bizneseve tona është në presionin e rritjes së energjisë. Për fat të dërtështi, janë goditur vetëm ata që kanë dalë direkt me bursën, por dhe ne të tjerët që jemi si bizneset mesatare të vogla, janë në presionin asaj që jo, ka rënë shi tashti, ka rënë pastaj, do të mund të rritet të shikë më vonë, si ishte periudhë që kaluam në muajin dhjetor. Kështu që një farë rënje çmimi ka, nuk ka ulje. Por, përse për shembull të marim ushimet. Po, marim edhe grurin, të ushimet do doja që të marim grurin, po. Po, a janë çmimet reale, apo janë çmime abuzive? Dhe sa ndikon kjo? Shiko, strukturën tonë këtu ekonomike? Vlen që të, me që se ndodhi kjo rritje, po. Me që se ndodhi, se zakonisht të krijohet një tjetër bazament çmimesh kur ndodh diçka. Dhe në përgjithësi gjithmonë asnjë nuk shkojnë atje ku ishte. Edhe sikur të shkojë ajo. Por çmimet ka rënje. Sidomos ke mallat industrik, këto të importit. Çka kemi mallat importi ka rënje. Por a ka abuzim? Abuzim normalisht mund të ketë. Por është detyra e institucioneve shtetërore, ato këtë detyrë kanë. AKU-ja, Autoriteti i Konkurrencës, të bëjnë detyrën që kanë dhe të kontrollojnë e të gjejnë abuzuesit. Por nuk mendoj që është kaq e thjeshtë. Se po të ishte kështu, kishin ndalë, kishin gjetur abuzuesit dhe kishin shpëtuar nga kjo punë. Kjo është një krizë mbarbotërore dhe kene e shumë fishuar. Kjo pjesë e prodhimit tonë shqiptar, pastaj këtu ka probleme dhe politikat qeveritare që janë ndjekur, të cilët ato, le të themi, 50 miliard, gjysmë miliardi euro, po. Janë marrë gjatë vitit kaluar, vetëm si diferencë të vëshënje nga dogana, shtesë. Sepse sistemi doganor i joni, është i tillë që sa më e lartë jetë çmimi i hyrjes, aq më tepër do paguash të vëshën. Dhe pikrisht në këto para, mendoj që duhet i shpëndar më mirë. Po, për të kthyer pak edhe tek biznesi, do doja t'ju ngacmoja edhe këtu, se bizneset fakt kërkojnë gjithmonë subvencione për shkak të vështirësive që ata kanë, po nga krahu tjetër kur abuzojnë me çmime, cili do duhet që të jetë dënimi, nëse mund ta konsiderojmë kështu. Shiko, ne në përgjithësi i përkasim ekonomistë tregut. Dhe dënimi absolutisht ka ligjen fuqi për atë punë në rastet e abuzimeve. To nuk i përcaktojmë këtu në televizion, por përcaktoni ka ligje dhe po ta kështë bërë mirë në të tyrë në AKU-ja me, më falë, Autoriteti i Konkurrencës,
ndoshta do ikishim më mirë. Por mendoj që janë faktor real. Mund të ketë abuzus, por diçka minimale. Janë faktor real. A dini ju që përveç kë biznesi që i rritet fuqia punëtore, ka presionin e energjisë ujit. Ai ka do t'i rritet si rezultat i rritet së pagës, do t'i rritet edhe kjo sigurimi shoqërore, brenda me të, dhe sigur më mos mjaftojnë gjithë këto, të gjithë elementet e Kosovës do jenë të rritura. Zëri, lëndë e parë, lëndë dimë se, si shta me energji elektrike, punë, paga, por kërësore këtyre, është që ty të bje fuqia blerëse, pra në rrasa një fabrikë, sot, prodhon, të thejme 1.000 tonë në vitë, në qëfëse e ka të ndisët të prodhoj 500 tonë, të gjitha shpenzimet e pandryshushme fikse, që si të prodhosh 1 tonë, si të prodhosh 1.000, do t'i rëndojnë ati produktit 500. Kjo është e pa dukshme në pamjet parë, por rënë e fuqis blerëse është dërmuse për ekonomin, është dërmuse për pjesën e shërbimeve, të cilën e njofë, se dhe unë i përkasë një pjesët asajtë. Dhe më thënë, nuk mund të diskutohet që ra energjia atje do të bëhet këtu, jo, nuk funksionon kështu. Mendoj që shpime do jenë në gjatë larta. Ndërsa, përsa i përket bujësis, për mua këtu është bërë, dhe më thënë, nuk është vendorë nga shteti. Sepse nuk janë subvencionuar se duhet fermerët, nuk ndikua ke inputet, baza janë inputet karburantet. Po. Ke këto karburantet në 20% që pretendohet si ma statistikëve që kanë marë subvencionim edhe ata 20% kanë marë diçka minimale, po këshu blektoria, blektoria po shkon drejt shkatrimit, pra zërë sepse nuk u folë në kohë, unë kam folë para 8 muajve për blektorin, duhet se zbën minimalisht që a bërë Kosova, që jep subvencionim 10 lekë të reja për qumësht, jep 400 euro për lopë, që ne japim 100, jep 50 euro për një bakti të imta, që ne japim vetëm 12.000 lekë të vjetra, pra jemi shumë minimalist në subvencionim në tyre. Po. Mi për letë supozojmë, kemi Balkan e hapur dhe do mbyllë. Jo, do duhet ju nga të smoja edhe më teje, për të avijuar argumentin. Nuk e kam bërë punën, po thoni, sepse në faktë ngrit një bord për cilin u ankuan të gjithë, për që ndruar të kritja e të shminë. Shko, bordën e vetëm në këtë studi e kam folë 3 herë për ta. Nuk du të flasë me vetëm, po të them të shka. Bordë ishë abuziv. Ekonomia të regull nuk e njef. Në rast e lufte, ka, dhe më thënë, vendosje bordëve të tila, por këto janë vetëm për raste kur ke luft brënda. Ajo të ishte për pak ditë, normal, në atë periudën rëmujës, po që të arri puna që ti bordën të ajeqës, vetëm e vendim të gjykatës, kjo s'ka lidhje fare, ajo të ishte heqë me kohë. Mirë, do doja të ftoja tani në bised edhe zotin Drini Zusi, zhvillues biznesin. Në fakt kishim paraqitur që të kishim komunikim zotin Alban Zusi, po më duket se kemi ngelur brenda familjes. Drin, të përshëndes, mirë se erdhe. Atëherë, Drin, për të bërë pjesë të bisedës, me gjithë po flasim për çmimet e konsumit, duhet pyesja se si e shikon ju këtë rritje të çmimeve dhe sa po e ndjeni në sektorin që përfaqësoni dhe po ashtu më tej për ta thelluar bisedën, a mendoni se kjo rritje e çmimeve është abuzive apo jo? Në fakt, unë me Ajsa pata mundësi të ndjek edhe para folësit, pasi u lidha paksa me vonesë. Bie dakord që rritja e çmimeve nuk është gjë e re, është një fenomen që ka filluar prej disa vitesh, parashikuar prej disa vitesh nga disa ekonomistë apo të ftuar në studio të ndryshme televizive në televizionet shqiptare. Ka qenë në 2020-ën pak para pandemisë, patjetër që me pandeminë ishte shumë e pritshme që thelloi si fenomen, për shkak sepse bie prodhimi, ka prodhim më të ulët. Ndërkohë shtohet sasia e monedha e lekut në ekonomi në një kohë që nuk ka prodhimtari, pra ka më shumë lek në qarkullim për më pak produkt, pra rritet inflacioni, rriten edhe çmimet. Me gjitha të, unë mendoj që kohët e fundit përsëri bie dakord me parafolsin që ka një rënje
paksa, pasi ka një stabilitet, pra tregu gjithmonë tenton të korrigjoj veten, pra kishte një rritje shumë të madhe, tani po arrin një lloj dyshemeje tjetër. Por çmimet në Shqipëri, unë mendoj që ka një fenomen tjetër që po ndodh dhe mendoj se po ndodh fakti që po vlerësohet shumë leku kundrejt euros dhe kjo është fenomeni kryesor për cilin çdo biznes duhet flasi dhe duhet ngrej zërin, sepse ndoshta prej vitesh, prej më shumë se 5-6 vitesh në mënyrë sporadike diskutohet, por në qoftë se sot ka çmime të ngritura prej bizneseve shqiptare, po flas jo prej atyre të importit, është vetëm e vetëm për shkak sepse një nga shkaqet kryesore është vlerësimi shumë i lartë i lekut, pra politikat jo dura monetare për të ruajtur valutën, për të ruajtur balancën midis lekut edhe euros. Po, dhe ju në fakt më prekët pikërisht argumentin ku unë do doja të shkoja, se do doja të pyesja konkretisht se si do të ndikoj kjo rënje e vazhdueshme e euros në përditshmërinë e punës tuaj. Po. Në mënyrë shumë negative, absolutisht, është prandaj unë mendoj që është faktori kryesor. Ndoshta do të thënë për momentin bizneset eksportuese krahas fuqisë punëtore, unë mendoj ndoshta edhe më shumë se sa fuqia punëtore, rënja e euros është problem shumë më i madh. Për një arsye, sepse fuqia punëtore është në duart të biznesit. Dhe unë do jap shembullin ton. Po. Që në këto muaj të fundit ne si grupim biznesesh kemi ndërmarrë disa politika për të mbajtur paktën atë fuqi punëtore që kemi pasur, pra për të ndihmuar për mos na larguar njerëzit, por edhe për të thithur burime të reja, duke ripar kosto, duke ndërtuar disa struktura të reja organizative, duke krijuar disa kushte më shumë dhe na ka rezultuar e suksesshme. Pra, për ta thënë shkurt, unë mendoj që kjo pjesa e punonjësve, fajet janë dy palqe, sepse ndër vite edhe bizneset e mesme edhe bizneset e mëdha në Shqipëri janë sjellë me mentalitet të bizneseve të vogla dhe nuk kanë krijuar kushtet e duhura për punonjësit që të rriten punë apo që të ndihen vlerësuar, krahas edhe shumë problemeve tjera, pastaj që lidhen nga ana tjetër, nga ana e punonjësve. Unë bie dakord po prapë me pjesën e produktivitetit, që produktiviteti i punonjësve shqiptar ndoshta është në rënje për një kosto më të lartë, për rroga më të larta. Por këtu pastaj futemi tek problemi real, dhe pse unë mendoj që rënja e euros është problemi real kryesor me cilin po përballemi. Që nga viti 2018, që ka filluar të bjerë euroja, e deri më sot kemi qenë në nivelet 140 lek euro dhe sot jemi 114 lek. Është rënje gati 20%. Dhe kjo është rënje 20% drejt për drejt në të ardhura. Pra janë 20% më pak të ardhura për bizneset me njerë. Po, Adrini, po politika e Bankës së Shqipërisë, po ju dëmton? Pa tjetër që po. Prandaj po thosha që unë mendoj që është problemi kryesor për cilin duhet ngritur zëri. Sepse, në qofse pjesa e punonjësve, deri diku 50%, 60% e ka në dorë vetë biznesi për ta zgjidhur, dhe gjithmonë një problem kur e ke në dorë ti vetë është pak më i lehtë për të zgjidhur, ndërsa pjesa e politikës monetare, neve nuk kemi asnjë gjë çfarë të bëjmë përveç të ngrem zërin dhe t'i themi bankës që shiko, sepse kjo politikë nuk është e duhur. Dhe si që po thosha për t'ju rikthyer, në qoftë se janë 20% më pak të ardhura, nuk janë 20% më pak të ardhura që biznesi i mbante në xhep, i fuste edhe i kishin pronarët apo menaxherët, i kishin si fitim, por janë pikrisht ato të ardhura që shërbejnë për t'u reinvestuar në biznes, për të krijuar rritje të kapaciteteve apo për të krijuar rritje të prodhimtarisë. Pra, sot bizneset përballen me dy faktor, përballen edhe me mungesën e fuqisë punëtore, me mungesën e prodhimit, por edhe me mungesën e kapitalit për të reinvestuar për të arritur prodhimin e tyre ose për ta bërë më cilësor. Shtoi këtë edhe shumë e shumë faktor tjerë pastaj që bizneset shqiptare përballen me një konkurrencë dhe me një treg shumë të vogël, sepse kryesisht bizneset shqiptare konkurrojnë vetëm për tregun e Shqipërisë. Pra ka shumë e shumë biznese, në shumë e shumë fusha, hiq tregun e fruta perimeve që në këto vite ka pasur sukses në eksport, por ke shumë tregje tjera, ushqimore, bletërie, sallamerie, gjitha këto, që nuk arrin do të eksportojnë, pavarësisht se ndoshta e kanë standardet cilësore shumë të mira, dhe për këtë arsye dhe dihet që çmimin më të lartë i do e marrësh momentin që eksporton kundrejt tregjeve ku paguhet ai çmim më i lartë.
por nëse neve i shërbejmë një konsumatori deri diku të mesëm apo edhe të ulët, siç është në Shqipëri, pra nuk i shërbejmë tregjeve europiane, pra nuk marrim dot çmimin më të lartë, kostot i kemi më të larta, fuqi për të investuar nuk kemi, normalisht që pastaj biznesi do ngelet në një qen në një state limbo, si do të thonë në një zdisë si cilët. Po, tani do duhet të kemi pak. Po, për ta mbyllur mendimin, po zoti Suse. Dhe prandaj unë mendoj që euroja është realisht, do të thonë pavarësisht se unë e them me shumë qetësi brenda për brenda unë, po edhe shumë kolegë të mi biznesmen, është tema kryesore e ditës. Në fakt, përpara se të kaloj tek zoti Dervishi, se kam një pyetje për mënyrën se si ka ndikuar çmimet drejt për drejt tek sektori juaj, edhe pak zoti Zuse, keni kërkuar zyrtarisht rishikim të politikës monetare, ndoshta tek grupet që përcjellin mendimin tuaj apo në takime të ndryshme? Po. Patjetër. Në vitin 2018 ose 2019, kur sapo pati filluar kjo, pati reaguar shoqata e eksportuesve shqiptar. Patë në zhvilluar një takim me Bankën e Shqipërisë, pra që në atë kohë, dhe është në atë kohë nisi një proces i rishikimit, por që nuk u dërgua deri në fund, dhe tani është sërish duke u menduar një reagim i përbashkët i gjithë unioneve për këtë punë. Ju kuptoj. Mirë, zoti Dervishi, si kanë ndikuar restorant, si janë prekur rritja e çmimeve, sidomos të mishit edhe të bylmetit, se kemi edhe shifra konkrete. Mishi kushton 1500 lek për kilogram, djathi prektohet nga 900 deri 1400 lek për kilogram. A kanë logjik këto çmime dhe çfarë na mbetet që të konsumojmë në një restorant? Po, janë mjaft produkte këto që përmendni juve, të cilët janë rritur goxha këtë vit. Si shtatë juve djathë, mishi, këto që janë përbërësit kërësorë përsa i përket restoranteve. Dhe kuptohet, kjo do të ndikojë thash në çmimin e rritjen e çmimit edhe sigurisht këtë çmim të paguaj klienti. Bujtinat tona të që janë në zonë rurale kanë vështirësi, sepse sezoni dimrit nuk është se prodhohen produkte vendore, sigurisht merren produkte nga importi kryesisht. Edhe këto, siç e tha zotëria, kanë një çmim domethënë të goxha të rritur. Edhe do ndikojë kjo, do ndikoj goxha ke klienti. Dhe vëdhën janë rritur rrët 20-25% çmimet e restoranteve. Të ardhurat shtesë në bugjetin e shtetit, në vitin e kaluar, kanë ardhur si rezultati krizës, 500 milion euro shtesë. Dhe kanë ardhur si rezultati rritjes çmimeve, njëjt që kanë ndodhur dhe me karburantin. I kam thënë Ministres Financave, kjo është e përkohshme, kjo nuk do të vazhdoj përjetësisht, sepse bizneset familjare do të shpenzojnë të ardhurat që mund të kenë të disponueshme, por duke qenë se rritja e çmimeve dhe rritja e çmimeve është pothuajse nga më të lartat në rajon, do të vazhdojë, ka qenë inflacioni rreth 7%, 7.2% i përgjithshmi, inflacioni bazë, po nga ana tjetër kemi rritjen e çmimeve të shportës ushqimeve, ka shkuar deri në 29% për disa produkte. Dhe kjo rritje ka ngrënë të gjitha të ardhurat e disponueshme të familjeve shqiptare me njëra anë dhe nga ana tjetër ka krijuar këtë situatë sot në buxhetin e shtetit. Duhet ishte mbështetur ekonomia me paketa në ndihmë të ekonomisë ose me ulje të shport të TVSH-s për shportën e ushqimeve ose me mbështetje për biznesin për diferencën e pagës minimale që u rrit përsëri në vit elektoral. Ka mekanizma të ndryshëm për të evituar problemet që po ndodhin sot nga rënja e konsumit dhe ne prandaj e kërkuam uljen e TVSH-s në 6%. Për të evituar problemet që ndodhin sot në rënjën e konsumit, qeveria duhet kishte marrë masa dhe humbja që do kishte në buxhetin e shtetit do ishte më e vogël se humbja që ka tani, sepse tani njerëzit nuk po konsumojnë. Kaq kishte, kaq dhjam kishin familjet, kaq shpenzime kishin bizneset. Preshte dhe qëndrimi ose të ndryshë argumentimi i zonjës Tabaku në lidhje me propozimin e saj për uljen e TVSH-s për produktet e shportës. Dhe Krystulli, do të jetë ju merja ju një mendim. Jeni dakord me propozimin e zonjës Tabaku? Të propozimin e kemi për me kohë. Do më që kur nisi lufta në shkurt, ishte vetë në mënyrë që të paktan të mbrojshë, të mbrojshën të paktan të ke shportë e ushqimit. Por, këto gjëra nuk u bënë në të kohë. Aktualisht, ne themi që ka disa mënyra për të bërë, për të ullur këtë. Më e mire dhe ishte që ti ta kështë bërë në bazë të punë. Pra, filloj lufta,
u rritën çmimet e inputeve, të gjitha. Ti jo vetëm që nuk i hoqe TVSH-n në hyrje, se është mall importi, po ti i shtove edhe 10%. Një, karburanti, dhe kështu me radhë. Shiko fenomenin qep dhe patate që është ashtu. Ky është fenomeni sa ju me dorë, fenomeni qep dhe patate. Pse? Sepse ikën njerëzit nga sytë këmbët, të punojnë tokat e grekut dhe që s'ka më sëllë i vrede për këtë punë. Njëri është i lijo të punojë ku dojë, po ka tokën e vetë, fillimisht. Shkoj të punojë tokat jashtë dhe la gjithë prodhimin këtu pa bërë. Njëta gjë ka ndodhë me blektorin, sepse nuk u dhanë subvencionimet e dura. Dhe të shi jemi në këtë situatë. Unë në një panel tjetër, para që një janarë, e kam thënë, ke panorama, mos gabojmë, s'kemi parë gjë akoma. Fola me fjallën e të tjera. Kryeministrit. Për çmimet. Në rrasë se nuk vejmë dorë. Ke inputit e bujësis, ke karburantet, ke subvencionimi i baktive, edhe farikish urdo ku jemi. Se, çfarë bashkojnë? Do të ketë një rritje të mëtejshme të çmimeve? Po pse mos ketë? Pse mos ketë? Por dhe kur ty po të lënë pjesën me madhe fshatit, bulmeri ka ikur. Do t'i bëmë mjërësye vetës, pse ka vatur qepa i 1.700 lek? Ka logikë. 2.000 lek të vjetra? Të rjetën ka qenë 400 lek të vjetra. Së nga fruta perimit kam qenë të rjetën. Të rjetën 400 lek të vjetra. Shumica atyre. Nuk ka kuptim sot. 1.700 fola sepse ka që shumica me thesë. Po. Pra to po flasim. Se blersit me patisë e marrë në dhe 2.000 lek të vjetra. Po blersit pësaj kur dela dhe varet ku shkone si e qonë. Kupton, janë jashtë logike. Po nuk ndërhy në fshatë ku ke baza blektorisë, po nuk ndërhy në fshatë në inputet, në karburante. Pasaj ngellet mua betit të ndërhy shti në fund fare këtë vëshëje. Shumë mirë është edhe jo. Po të ndërhy të atje njërë fillim, hiqet të vëshët e lëndëve të para atyre materialeve ndimse atje që janë vërtet të domosdoshme. Qa ka ndodhur? Ka rënë produktiviteti. Pse? Nuk i ka jetë dhe i 5 thasë, asaj nga staj, i ka jetë 2 thasë, që s'kishë para. Konkretisht, cilave materiale mund të i gjetë të vëshoja? Të gjitha inputët që vinë nga importi. DAP, që janë këto insekticidet gjitha, ato janë baza, ato janë zemra e bujësis, poshtë. Sepse ne, mirë që u bë fshatari, u bë i pa interesuar më, pra e ka tokën e vetë, se ka marrë kujtë me qera, nuk po flasë atyri që ka marrë me qera. Se nuk merë fitimin e mjaftu e shumë dojtë. Nuk merë, sepse atyri vati kujtali ishte nga, vati thesi nga 20.000 lek, vati 60. Thesi ures, për të themi një shemo, dhe këshu me radhë, të gjitha tjerët. Edhe që bënë, a i meri edhe më pak tokës, po jo edhe më pak tokës, do t'japi më pak prodhim. Në fund fare del kur kor, i dalin interesat të vogla, e kështu me radhë. Pra, po nuk u fillua nga baza, sepse në ditë bëjmë gjera shumë të bugra, bëjmë frigorifere gjigante, që unës jam kunder, jam shumë pro, bëjmë magazina gjigante, që pjesëm e madhe mund t'i edhe boshëshi, por ama pikri që atë fermerin që e prodhon atje, ati ose i kemi dhëmë shumë pak ose si japim fare. Dhe Dervishi, në fakt në të dojë të pjesëja dhe ju, për ulljen e të vëshës për shportën e ushqimeve. Se pa diskutim që jenë në hatje tregtarje, cili është mendimi juaj? Shiko, neve në rritin e restoranteve bujtina shqiptare, kemi kërkuar me kohë që duhet hiqet të vëshëhet bëhet 6%. Si që në për hotelet, duhet një dhe restorantet normalisht, se gjithë produkte e këtyre. Si që ka dhe Kosova, si që ka Maqedonia. Po, si që kanë fqirë tanë. Si që kanë fqirë tanë. Është domos dëshmëri ulja të vëshës. Edhe ndërkohë, ajo që tha zotëria, në prësë që dakord, dhe bëndën këtu duhet në stimuluar blektorët, baktit e imta. Është domos dëshmëri, dhe bëndën që të ndimohën të gjenë. Të gjenë mënyra, dhe bëndën për të subvencionuar ato. Se u tha si me shaka ajo Akademia Barive, po është e domosdoshme, është e domosdoshme, u bo virale ajo, thënia asaj ministrës, po unë e përkrah atë, dhe bëndën duhet stimuluar, duhet hapur, duhet dhënë mundësire që mos shkojnë, duhet frenuar, dhe mënë këtë fluks njerëzë që shpunojnë, si që shkojnë punojnë në Greqia, punojnë në për vëndët tjera, duhet i kthehen tokës, i kthehen prodhimeve, produkteve vëndët se këtu ka neve. Ke më pak se 50% e blektorëve të kanë nga Shqipëria. Që këtu shiko, sa do prodhohet, dhe me qashmi do dali. Pra, oferta është karën në gjysëm. Dhe dërmimin kërësor të shqipë bëjësia dhe blektoria
do ta marrë, ndoshta se ka marrë plotësisht, por do ta marrë nga Ballkani i Hapur. Qofse vazhdohet, ai e prodhon më lirë, ti e prodhon më shtrenjtë. Malli nuk ka partishmëri. Klienti do shkojë ta marrë kush më i lirë. Detyrimisht ti prodhimin vendos. Po cilat janë vendet e rajonit që janë më konkurruese? Maqedonia, Serbia akoma më keq. Serbia ka akoma të lira, sepse ata kanë subvencionim të atashëm në bujësim të këtëri. Jemi largë nga Serbia përse i përket subvencionëve? Përse jemi largë nga Kosova, përse që të tjekë e Serbia? Gruri i Serbis, për shumë, është subvencionohet 457 dolar tone, më falë, hektarë. 457 tjep euroj për një hektarë të punuar. Nësa ti e ke 30.000 lekë, në të thevi 250. Pra gjusë për gjusë e që këtuti me flasë për grurin, po ke artikuj tjerë, ke këto lopët, ata e ka një tre fish më të larti, subvencionimin për kokë, pasaj ata subvencionojnë, jo vetëm për kokë baktish, po për kokë të lindura, për kokë të therura, me këtë mënyra i kontrolonë dhe situatën, eliminon dhe pjesën informalitetit, e këshu me radhë. Po flasim për vëndet tona këtu, nuk po flasim dhe që arbonë botan e mëse ndosha, nuk du të shikojmë aqë lartë. Të pak të me rajonin. Po me rajonin du të karesohë, sepse ti kur thu Ballkani i Hapur, i bje që unë të konkurojmë, si të konkurojmë me zotërin, kura i jep një kafe 600 lek, unë e japim 1 lek. Së konkurojë do të. Për të njëtin malë, për njëtë shëbim. Ti marrë një mendim të një dhe zotit Zuse, Drin, të duhet pyetja sigurisht për këtë propozimin për uljen e të vëshës për produktet e shportës, edhe më tej çfarë garancie mund kemi ne se në rast se ulet tatimi mbi vlerën e shtuar do të ulen edhe çmimet. Patjetër që çdo politikë që premton uljen e një forme tatimi, sidomos me produktet e shportës që janë produktet bazë të secilit qytetar, është e mirëpritur dhe është një hap pozitiv. Por nuk është hera e parë që është premtuar ulje për një produkt bazë dhe në fakt e gjithë sfida do jetë se si do menaxhohet, sepse ulja e tatimit vetëm në një pikë të halkës së zinxhirit të tregtimit të atij produkti nuk është zgjidhje, madje është anti-zgjidhje dhe krijon më shumë probleme se sa krijon zgjidhje. Nuk e mbaj mend vitin e sakt, por kur u bë 6% të VSH-ja e qumshit, ai ka qenë shkatrimi i industrisë së qumshit, sepse ato 14% pastaj që sepse u bë 6% për fermerin, po pastaj ishte po prap 20% për fabrikat, për blerësin e fundit. Dhe kjo automatikisht ai 14% nuk rimbursoi dhe automatikisht e rriti me njëherë çmimin për fabrikat e qumshit dhe i shkatroi. Është hapi mirë, por duhet shoqëruar me një sër hapash të tjerë për të siguruar që ndiqet ky 6% në. Cilat mund të jenë këto hapat e tjerë që do të bëjnë një lloj monitorimi, po themi? Hapat e tjerë duhet të jenë që të sigurohet që përgjatë gjithë zinxhirit, pra nga prodhimi i produktit deri në shitjen e produktit tek konsumatori, tek klienti fundor, të ruhet ky 6%. Dhe të mos jetë kostoshtes për një nga halkat e zinxhirit, siç ishte në rastin e të VSH-së së qumshit. Zoti Dervishi, më mirë rritja e pagave apo ulja e të VSH-së? Ulja e të VSH-së është domosdoshme. Pse? Ulja e të VSH-së, sepse ajo restorantet i bie ta paguajnë dy herë të VSH-në, domethënë blerje dhe nshitje, kështu që të VSH-ja do të normalizojë tregun, sidomos klasë për turizmin kryesisht. Kështu që rritja e pagave është një domosdoshmëri, unë nuk është se përkrah rritjen e pagave, se neve na ra kjo, domethënë na ra situatë më një herë, por është një domosdoshmëri që të rritet ekonomia duhet të shkojë paralel. Me këtë qeveria do të ketë modalitete, domethënë që të shkojnë çën paralel dhe me rritjen e pagave dhe me uljen e të VSH-s, që të barazohet të ketë një farë standardizimi. Ajo që tha zotëria është e vërtet, por këtu është një treg rajonal që neve jemi detyruar të punojmë me, domethënë me Ballkan e Hapur se themi ose kryesisht me Europën me këto. Kështu që malli më i mirë këtu keneve për shkakun deri jashtë shtetit. Dihet gjithë lushja prodhon produkte cilësore, cilësia e parë i ka kontratë me jashtë shtetit. Këtu ngjelen domosdoshmë cilësia e dytë, cilësia e tretë. Kuptohet ajo, kështu që është konkurrenca. Por aq sa thatë juve, mendoj që
Unë gjithë një më shojë turizmit, mendoj të ashtë që këj vit do jetë influksi madhë turistët dhe do jetë nështë e i papërbalu shumë nga anajon përsa i përket. Thash ka mjathë kërkesa për punojës dhe është problemi mëj madhë. Këtu ke neve po futën në punë, punojnë edhe fmit, moshat të mitur, dhe bëdhën familjet e këtyre, që nështë e ligjë nuk i lejon, po është një domës dëshmëri në familjet e tyre, dhe bëdhën fusin fmit e tyre që të punojnë në për këto vujtina, restorante dhe kudo. Drim, për t'ju marë përsëri një mendim, më mirë rritja e pagave apo ulja e të vëshës? E mirë është që këto të shkojnë paralele dhe në balans me njëra tjetërën, po në një skenar më pak të përshtatshëm? Unë mendoj që është pak e vështirë të ndash. Mendoj që rritja e pagave pa një bazë prodhimi, pra pa rritjen e prodhueshmërisë ose pa një nivel më të lartë produktiviteti, çon vetëm në inflacion dhe çon krijon akoma më shumë dëme. Kështu që ndoshta ulja e TVSH-s dhe ulja e formave tatimit, sepse ulja e TVSH-s mund shifet në një formë si subvencionim për këto biznesa, për këto industri, mendoj që do të ketë më shumë efekt, por si që thashe dhe më përpara, efektin e dëshiruar do të aketë në qëse do të bëhet një politik e mirëfill fiskale dhe jo thjesht t'i vihet si likoplast një plage për të shëruar, po jo për trajtuar simptomë. Së Kristulin, statë raportoj një rënje deficitit tregtar me gati 1.9% duke arritur vlerën 86 miliard lek. A ka përputhshmëri në këto shifra? Ma thuaj edhe se nuk e... Po, Instat ka raportuar një rënje deficitit tregtar me 1.9%, duke arritur vlerën 86 miliard lek. A ka përputhshmëri në këto shifra? Nuk ka lidhje, sepse Instati flet me vlerë. Ajo po të na jepte me mall, me sasi malli, atëherë edhe po të më thoshe që është në deficit, është me suficit, atëherë do isha dakord. Pse? E shpjegova pak më përpara. Nga bilanci, do më thënë, thjesht të vëshe e doganës në hyrje të madrave të importit, për vitin e galuar, ka qenë shtesa, diferenca shtesës, 500 milion dollar euro shtesë. Tani, në vlerë absolute, me që se to ka qenë shumët e larta, në shifra është shumët deli statit, dhe nuk ka bo në këtë pikë. Po, i statit do të thotë që kjo është për efekt çmimi, kjo është për efekt kësajt. Pra nuk të regon realitetin e lëvizjes së madrëve, mendoj unë. Dhe me qënë se jemi drejt minutave të fundit, për ta përmbyllur, shqetësimi ynë është se çmimet në 10 vjeçarin e fundit janë rritur kudo. A ka ardhur koha që të përfundoj, po themi, epoka e ushqimit të lirë? Si mendoni zotë? Dhe një herë lutem? A ka ardhur koha që të mbyllet kjo epoka e ushqimit të lirë? Edhe të flasim për tjetër standart, tashmë. Shiko, po, neve do të standardizohemi me çmimet që ka Bashkimi Evropian dhe deri asaj përshkojmë. Deri sa shkojmë, ka dhe detyrime, sigurisht që të plotësohen. Edhe rritja e rrogave pikërisht, domethënë për këtë punë bëhet, do të rritën rrogat, do të barazohen çmimet. Do të rritën, kështu që është një domosdoshmëri që neve të bashkohemi trendin evropian, duke rritur çmimet, duke rritur cilësinë, duke rritur produktin, duke certifikuar mallrat që të hyjnë me mallra certifikuara, domethënë tregun evropian. Drin, a mendojnë se ka ardhur koha që të mbyllet njëre mirë kjo epoka e çmimeve të lira dhe a jemi ne të përgatitur për ta mbyllur, po themi, këtë epokë, këtë kapitull? Më vjen shumë mirë që e dëgjoj edhe nga ju, që e dëgjoj edhe nga gazetare këtë fjali, sepse është një fjali që ne dhe themi që ka ardhur në një pavarësisht se mundjet e dhimë, është një epokë të mundshme dhe që sepse jemi të qonë vlerën realisht atë duhet dhe realisht në ato që farë është e vlefshëm njërës. Ushimi nuk është se ushimi është një gjë që ne të ditë, për të prodhuar ushimi nuk është e letë. Puna në fermë nuk është e letë, puna në tokë nuk është e letë, puna në blektori nuk është e letë, puna në thërtore nuk është e letë. Dhe në këtë aspekt, mendoj që po, bje shumë dakord me juve, ka ardhur koha për të vlerësuar, ka ardhur koha për të vlerësuar edhe mundi që tregohet drejt saj, por në të njëjtën kohë duhet të shoqëruar me faktin që nëse neve si vend këtu kemi të gjitha kapacitetet si natyrore, por për faktin sepse jemi vend prodhimtar si nga ana e blegtorisë, si nga ana e fruta perimeve, duhet që të ndjekim politikat e duhura për ta
për ta shfrytzuar këtë rast, sepse nuk po vlerësohet ushqimi vetëm në Shqipëri, po vlerësohet në të gjithë botën dhe ne kemi të gjithë shanset për të qenë eksportues në kultura të ndryshme, jo vetëm në fruta perime. Po, dhe ndoshta për të patur, po themi mbylljen e kësaj epoke, duhet të kemi një standard më të mirë jetese dhe një stabilitet ekonomik. Ju falenderoj shumë që ishit me mua në studio, kënaqësi që ndava me ju këtë bisedë. Ne mbyllim kështu këtë puntat, Mocën në ekonomi, bashkë do të rishqemi sërish nesër në orën 16 në ekranin e Mocën.